Plak pejane. Haj qysh po shkoj ka me plak prit, moj plak pejane, moj plak magjike. Shumë të deshta. Salo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Moj goc pejane, moj goc magjike, o mirë se gjeta. Po. Ta knum kongën, ngoj e moj, ngoj, ajde edhe njerë. Moj goc pejane, moj goc magjike. Plak pejane. Haj qysh po shkoj ka me plak prit, moj plak pejane, moj plak magjike. Shumë të deshta. Prore më Po ku je moj pejane? Ama sa për temën, duhet me festu. Dohet, normal që dohet. Duhet me festu. Unë burrim ka vdek, Po. 14 vjetë, po tjeri që e kom pas gjatë, 14 vjetë kena jetu bashkë. 14 vjetë. Qatë ditë, qatë natë kena dalë, barem kujosës, dasës kena dashtë me bo, se jena dalë, kena pi. Ka një kafe, kena ndejt, e ka pas një shok ngusht, edhe shoku me gru. Ah, okay. Kështu s'kena I bjen bo që katër- dasëm a diçka, veç që e kena ditë, e kena mbajt mend gjithmonë. Që 14 vjetë si jeton, apo? Ja, burim ka vdek që 14 vjetë, po 14 vjet. teri Pi bjen Qa, 54 o vite i kishi pas martes. 54 vjet, apo? 40 keni jetu. Po 40 keni jetu, edhe 14? Kena 54. Po, 54, thash 54. ato. Ua, 54 vite. 54 vite. E, teri sa ka qenë gjallë, e kena festu, e kena pas qatë datë, për para nuk kanë dalë shpesh në për, se s'ka pas kafiqa, kështu. Pejane Kena dalë, kena shku, atëhere hotel, tash që është hotel Dukagjini, ka qenë hotel Metohia. Edhe qatë shumë njerëz nuk kanë shku, qatë e kena pas. Pejane, E sa kena është mungesë kjo pjesë nuk të kom pyet asnjëherë? Shpesh e diskutoj edhe me nanën tem, mungesa e bashkëshortit, sidomos në vitet e pleqërisë, ndoshta ku është pjesa më e bukur që e shijon me partnerin, me që thonë ana gjuhën popullore, me plakin, me dal me ecë. Po, Sa është po, mungesë? Ama asi që 14 vjet, po ndoket, ai inshallah i kam djemt me jetë gjatë i krejt familje, po e ndi mungesën. Absolut, E absolut. tina, se kena dalë, kena jetë bashkë, kena konë se na që tunë që të ndërtes, që jena me të kalzu drejtën, na kanë kesh, e ke po del me vrapu, don me dalë maraton. Na për çdo ditë kena dalë, kur ka ardhur ai prej shkollës, se ka qenë profesor, kom hipin kërë, kena dalë në park, kena ecë, kena kalu shumë mirë. Sa Herë mirë. kena pas, po kur e do njeri njëri tjetrin, i kalon gjitha. E a e mban mend ti për vjetorin datën, kur e keni? U datëna me 8, jo me 10 tetor, as me 10 tetor. Me 10 tetor.